إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا خير نبي أرسله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله عز وجل أفلندريم Prej ti falje dhe ndim kërkojmë Salavat dhe selamat i adërgojmë Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem Familës të ti të ndërshme Shokve ti fisnik Dhe gjithë pasuesve të rrugës të ti Deri në ditën e gjykimit Falëndërim dhe madhërim Allahun azza wa jall Për mirësit e ti të mdhaja të panumërta E në veçanti për mirësin dhe begatin e fejës islame Fejë e cila bënd dobi në momentin dhe në qastin Kuz bënd dobi as mali e as e vlade Sot me keqardhje dhe me piklim Me mërzi e me zemër të sikletav dhe të piklume Themi shkoj ki Mubarek Themi shkoj ki Mubarek Shkoj ki misafir, i cili misafir kjo shumë i lejt, ashtu si ka përshkrujt Allahu Azza wa Jall, në Kur'anin në familjart, ku përmendëm në fillim të Ramazanit, ku thotë Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ejjamen ma'dudat, ejjamen ma'dudat, thëmen shahida minkum shahra, feljesum, dit të numrume, thotë Ibn Kathiri Rahmetullah Alej, dit shtot shumë të vogla e jamen kalail sot janë dit shumë të vogla shumë të lejta, shumë të pakta për këtë shak janë të numrume se zotën qështjet e mira, adhurimet e mdhaja adhurimet që sjelin me vete thesare adhurimet të sigurojnë gjennet e të largojnë nga gjenemi zotën janë të pakta, të ralla par me vete sjelin begatit të mdhaja Dhe ki Mubarek, ke pak Ke misafir shumë i lejt Hish pa të klif Hish pa ngarkim Dhe sot themi, s'na kam bejt O duke na shku, ki Mubarek I cili misafir Sjeli me vete, gjdo mirësi Gjdo begati I mbili dyrët e gjehenemit I prangosi shejtanët Që na mundësin Për me hinë gjennet Ta kemi të madhe Pazari, tregi Mbet qel, një mui plot Ama shumë shpet me dëvërtejt kalua E lumë për musliman Që i gzun këta dit Lumë për musliman që në këta dit u knaqen Lumë për musliman që në këta dit U knaqen me taravi U knaqen me ibadet U knaqen me sadaka U knaqen me vizitën e farefisit E mjerë për ata E vaj për ata Që e banën të në kundër të në eksaj E morën gudzimin që me shkel hurmetin e Ramazanit. Ali ibn Abi Talibi, radhiallahu anhu, Allah qofti knaqër me te, në një thonje të ti të artë, thot, ja lejtë shiëri, thot, është për të habit, kuku për neve, është për të habit, hadhe lë mëkbulu nuhennihi, thot, këti, ju bo ka bulë Ramazani, e ja bëjmë për hajrë. Ja pranën Zotin Ja boni nasi për hinë gjennet Ja boni haram gjehnemin Thot lumë për ket Ja bëjmë për hajr Wa hadhen mërdudu Fenu azihi E këti qetrit Sjubo kabuz Ki qetrit se fitoj gjennet Sjubo haram gjehnemin Edhe këti i qëjmë gushtime I qëjmë gushtime Shkojmë pamje taj Se humbi gjennetin Me një vend ku i kishte shumë të lejt me fitu E upi Ju dha shonsa për Allah të zëgjë Pazore ke qenj Dyrë të gjennetin qenta Allah për është dhe të zbukore Ke ati gjennetin me hija në gjennet Se fitoj Se aboni nasi për Allah Si dhe një musliman Hindë Ramazan se fiton gjennetin Me qëfar arsye?
çfarë arsye, si do dalë para Allahut hini në Ramazan se fitoj xhenetin? Hini në Ramazan, Allah jam shili dyrt e xhenemit, jam shili durt edhe shejtonit, që ai lirshëm të punon dhe të vepron, edhe ai se fitoj xhenetin. Këtë të të mira ja bonit mundshme, edhe ai se fitoj xhenetin. E fitoj për kundra zibile xhenemit, si ashtoj dvetës të këqijat. O vëllezër, vallahi ki muj është muj i xhenetit, së është muj i agjerimit, së është muj i Ramazanit, i xhenetit më mirë thuj, se më mirë kime sjanë, më mirë kime kuptu, se tregu i fitimit të xhenetit është qelë deri në ditën e bajramit. E Merejdi Rahmetullah Alej, një ditë prej ditëve, kaloj rreth dhe njerëzve, i pa duke qesh. Në Ramazan, po qeshin, po gëzohën me të madhe, po bëjnë zefk. Tha vallahi, tha nuk e di çka me thonë, nuk e di çka me thonë, nëse këta po gëzohën, po keshin, pse kanë fitu xhenetin, kjo nuk është tërbije muslimanit. Kështu nuk falenderohet Allahu Azza wa Jall, me të keshme, me piskama. E tha, nëse janë këta, nga ata, që i kanë fitu xhenemin, xhenem lija ka derd dhe të lashet të madhe. Ka gajle tjetër, s'ka vakt me kesh. S'ka vakt e mu gzu, se xhenemin e ka për para. Si ka mundësi një njerit që s'ka fitu xhenet mu gzu, si gzota e si ka mundësi. Me qfarë ftyre, me qfarë guzimi, me qfarë azganëlëke, ti cili shkele urmeti në Ramazanit, i bonin e qinëzeza në Ramazan edhe po kesh, po gëzosh, vallahi s'ka ije, vallahi s'ka ije, po hajde kanë bejt edhe 5 dit, hajde në gjithu karavonit, fitoj e gjenetit, nuk o zhvun kur, Allah ta merë shpirtin natën e bajromit, ta merë shpirtin natën e bajromit, e ta pranon pendimin, e të banë të bashku me ata Ramazan li. Vallaj, Allah shumë ko rahmet, shumë o rahmet li. Na jemi zemër ngusht dhe gabimin e bëjmë se kryusin tonë e krasoj me vetë vetër. Pse na jemi zemër ngusht, mendojmë se edhe Allah nuk banë rahmet, shumë banë rahmet. A i shumë falë. Allah, derët e gjenetit janë qelta, edhe 5 dit. Hajde, akshan pazar, afroni të mirës, bani, banët shka banët. Gabut sa gabut, njerëz jemi gabojmë krejt, thuj bama, pisat, edhe 5 dit, ka mu boj mirë, ka me falë të ravi, ka me majtë Ramazan, ka me ndimu fukaras, ka me vizitu farefisin, ani, 5 dit, se nuk e din se Allahu ta ban nasim stesh dhe me vdek, vallahu ta ban nasim, vallahi ta ban nasim, pa isa i ka fuqime ta ban nasim. E thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i poshtër koft, a i cili ka hin Ramazan e se ka fitu xhenetin. Ka hin Ramazan e se ka fitu xhenetin. Mjerë për atë, e vaj për atë. A na, du të kemi gajle si qëtë të Aliu, radhiyallahu anhu, thotë sahabët, na shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ma shumë e kishmi gajle se Allahu a ka me na i bo kabul punën, se sa me bo shumë punë tjera. Gajle kishmi Allahu dhe të na e ban kabul, se sa me bo shumë punë të mdhaja. Ma shumë dertë të kishmi këtë gajle, se sa me bo punë pa numër. Edhe e ledzoj ajetin Kur'anor, ku thotë Allahu Azza wa Jall, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sa me të vërtejt, Allahu Azza wa Jall i ban kabul punë të mira nga muttaqinët, nga devotshmit, nga të mirët, nga besimtarët, të cëtë adhuren vetëm Allahu Azza wa Jall me sinceritet, ashtu si që është razi Allahu Azza wa Jall. Dhe në fund e bëjmë doan që i kanë bo sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në fillim të Ramazanit, në fund të Ramazanit dhe në fund, në mes dhe në fund të Ramazanit, dhe kanë thonë Allahumma sallim na ila Ramazan. Ka thonë, o Zot, na e imër dhe shëndet që të him Ramazan, ne patëm imër dhe shëndet dhe hinëm Ramazan. Wa sallim lana Ramazan. Ka thonë, o Zot, na e ban të mushme që ketë misafir, ta presmi si na kohie, t'ja bëjmë sa gjinë si duhet. Wa te sellem mu minna mu te kabbela. Dhe Allah, na i ban të mundshme
që këtë misafir të përcjellim e ti të na i bësh kabul punë të mira. O Zot, na i ban kabul Ramazanin, o Zot, na i ban kabul ibadetet, o Zot, na i ban kabul sadakan, na i ban kabul taradhin, na i ban kabul namazin e natës, na i ban kabul hatmet, na i ban kabul punë të mira. O Allah, ti rahmetli, o Zot, s'ka më rahmetli se ti, mos ne këthe duat prapë. O Zot, mos ne këthe duat prapë, na i prano lutjet e tona. O Allah, shërej të mundit e tonë. O Zot, jep vatimve që nuk kanë, fukarat e tonë pasurej. O Zot, liroj të bërgosmit e tonë, liroj nga burgi, ti ke fuqi që ketë me bo. O Allah, bashkë zemrat e muslimanve, bashkë zemrat e gjithë besimtarve, dhe na i banë të mundëshëm që duhemi vetëm e vetëm për hirë të ftyrës tonde. E kulu kauni hadha, wa staghfirullaha li wa lakum fastaghfiru, innahu huwa al-ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أسر واعلموا أن الله أمنكم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة